Përshëndetje, mirë se vini në video leksionet e faqes Youth Online Work, ku po vazhdojmë sërish të shpjegojmë instrumentet e programit grafik Photoshop. Në këtë moment do të ndalemi tek Gradient Tool, cilin fakt nuk është se mund të përdoret shumë, sidomos për fotografi, ndoshta vetëm për efekte caktuara, megjithatë ne kemi mundësinë pra t'ua shpjegojmë. Duke e marrë nga një pikë e caktuar dhe duke e lënë në një tjetër, pra ne përftojmë një mënyrë të caktuar. Pra, këtu mund të jepet forma dhe natyra, pra gradientit. Kemi këtu disa nga modelet dhe këtu kemi disa nga format e caktuara që mund t'i japim për të krijuar efekte. Pra, kjo përdoret për efekte caktuara, ne po ilustrojmë disa prej tyre, pra duke marrë pjesën e specifikuar lart dhe duke e ilustruar mbi fotografi se çfarë mund të bëj. Okej, kjo ishte pjesa e gradientit. Pjesa tjetër është Paint Bucket Tool. Kjo jep ngjyrat. Pra duke klikuar me këtë instrument, ne kthehemi pak mbrapa dhe heqim pra ato efektet të cilët i dham duke klikuar disa herë, shohim mundësinë pra që ne të klikojmë dhe siç e shihni, këtu është një ngjyrë e caktuar, pra ngjyra që ne kemi zgjedhur përpara, pra mos e bëjmë ndonjë provë tjetër për të zgjedhur ngjyrat. Këtu i japim për shembull një ngjyrë të lëkurës më harmonike dhe provojmë pra të klikojmë pra gjithë backgroundin në mënyrë të automatizuar. Në vendin ku klikojmë ne i jep atë ngjyrë të cilën ne kemi përcaktuar në katrorin këtu, siç kemi thënë, mund të jetë në katrorin e parë, pra në nivelin e parë ose në nivelin e dytë. Për shembull, i dham këtë ngjyrë ose të njëjtën gjë mund t'i japim dhe sfondit këtu. Dhe kudo që ne klikojmë, pra i japim ngjyrën të cilën ne kemi përzgjedhur më parë. Pra kjo është si një kovë boje, në fakt kështu e ka dhe emrin si instrument. Okej, pra kemi parë që mund ta përdorim në forma të ndryshme edhe këtë lloj instrumenti. Shkojmë sërish aty ku ne mund të kthehemi mbrapsht, pra ti eliminojmë të gjitha këto veprime që kemi bërë në mënyrë që të hapim rrugën për të provuar instrumente të tjera. Okej?